bashkohorja dhe e përjetshmja. Dashur Krishtin, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Bashkohorja dhe e përjetshmja. Në këtë emision do të vazhdojmë të flasim për ngjarje të librit të veprave të apostujve. Do shkojmë pikërisht në kapitullin 7 të veprave të apostujve, duke u ndalur në një ngjarje në një person të veçantë të saj, siç ishte Shën Stefani, njëri prej 7 djakonëve që u zgjodhën nga kisha e parë. Ai dallohej ndër këta 7 djakon, gjithashtu dhe ndër të krishterët e parë, si njëri, si që na e përshkruan dhe ungjillori Luka, njëri plot besim dhe shpirt të shenjtë. Besimi dhe pastërtia e zemrës Stefanit e tregoi atë si njëri që kishte një prani të veçantë dhe të fuqishme midis popullit të Perëndisë. Shën Lukaj, duke u shprehur se ai ishte i mbushur, pra me besim dhe shpirt të shenjtë, i mbushur, na siguron se nuk mbetej vend i zbrazur për dyshime për këtë njeri, lëkundje, kundërshtime ndaj tij, sepse ishte zbrazur nga çdo mendim dhe dëshirë personale. Dhe besimi i ngrohtë, zeli hirapostolik dhe guximi i Stefanit shpejt provokuan maninë e armiqve të Krishtit. Për këtë madje dhe arrestuan. Stefani tashmë i arrestuar para armiqve dhe ti mbrohet. Dhe i gjithë kapitulli 7 i veprave të apostujve përmbledh gjithë fjalimin e mrekullueshëm dhe profetik të tij. Prandaj le të qëndrojmë në disa pika të këtij fjalimi. Së pari ai nis duke thënë burra, vëllezër dhe etër. Pra Stefani me fisnikëri, me mirësinë që kishte, por dhe me guxim të rrallë mbrohet. Zoti në fakt u kishte premtuar nxënësve të tij dhe këtë e shikojmë në Ungjillin e Lukait, duke thënë se unë do t'ju jap një gojë dhe një diturit të tillë, të cilën kundërshtarët tuaj nuk do t'jenë në gjendje ta kundërshtojnë ose t'i rezervojnë. Dhe vazhdon Shën Stefani duke përmendur në fjalimin e tij se Perëndia e lavdis ju shfaq Abrahamit atit ton. Pra ai hyn me njërë në temë dhe jep argumenta të fuqishme në mbështetje agjiografike, të vërteta me pastërti dhe besueshmëri që rrëzojnë gjithë akuzat e rënda kundër tij. I ndriçuar nga shpirti i shenjtë, mbrojtësi i krishterimit Shën Stefani rrezaton, ndriçon në mënyrë të mbinatyrshme që i jep një pamje angjëllore. Ju referua momenteve kryesore të historisë biblike, shpjegon kuptimin e saj dhe do që t'i drejtoj dëgjonjësit e tij në njohjen e vërtetë të ngjarjeve historike. Krahason qëndrimin e tij kundrejt Zotit me atë të etërve të tyre judenj, kundrejt Mojsiut, dhe tregon punët e popullit juden në Egjipt dhe largimin e tyre nga Egjipti. Citon shembuj të goditur rebelimi dhe mosmirënjohje të judenjve të atëhershëm në shkretë të tjerë dhe njëkohësisht ndërhyrjen pedagogjike dhe mbrojtjen e mrekullueshme të Perëndisë, i cili gjithnjë tregohet zemërbut dhe që nuk e braktis popullin e tij. Pastaj, shenjtori kujton figurën tjetër udhëhejse dhe profetike të Davidit, për të cilin Perëndia kishte thënë: "Gjeta burr sipas zemrës sime." Megjithatë, as Davidi u bëi denjë që të ngrinte tempull, ndonse e kërkoi nga Perëndia. Mungesa e tempullit nuk e pengonte Davidin për një komunikim kaq të ngushtë dhe të vërtetë me Perëndin, njëkohësisht edhe në adhurimin publik. Vetëm në kohën e Solomonit u themelua tempulli i madh dhe i njohur. Dhe Stefani natyrisht nuk e paradinte vlerën e tempujve të shenjtë si vend adhurimi Perëndis, por përpiqet të zgjeroj mendimin e judenjve dhe t'i drejtoj ata tek njohja e adhurimit të vërtet, e cila nuk kufizohet në muret e një kishe nga Perëndia, ose si thuash nuk banon vetëm dhe i mbyllur në ndërtesë në kishë. Martiri i parë kërkonte të theksonte se Perëndia është i pranishëm në çdo vend të gjithësisë. Dhe shenjtori priti që kundërshtarët të bindeshin, por
Kur pa besia shpërson zemrën dhe fanatizmi verbon mendjen, asnjë dritë s'mund të përshkruaj errësirën shpirtërore të njerëzit. Madje ai ndryshon edhe tonin e tij të folurit, duke theksuar në dhe duke cituar në vargun 51 të kapitullit 7, ai thot qafort, i thot dëgjuesve të tij, toni pra i Stefanit ndryshon. Indiferentizmi dhe qëndrimi ironik i dëgjuesve i provokoi atij revoltën hyjnore. Ka në fakt një dallim për të mos lënë vend për keqkuptim të dashur dëgjues, një dallim midis zemërimit fajtor që e provokon fyerja ose çfarë do lloj padrejtësie që na fyen personalisht dhe tjetër gjë është revolta e shenjtë që vjen nga fyerja e nënshtrimit të së vërtetës, e fjalës apo dhe ligjit Perëndis. Tregues sipas shënjë angujartit se në rastin e Stefanit është fjala për një ndjenjë të justifikuar të revoltës hyjnore, është lutja që bëri për ata, kur pas pak do të binte gjakosur në goditjen e egër të gurve të tyre. Dhe përfundon duke denoncuar judejt se nuk i binden ligjit Perëndis dhe mesazhit të qiellit, që Perëndia nëpërmjet ëngjëve u zbulon kokë më kokë. Së fundi, u zbulon zërat e profetëve që paralajmërojnë ardhin e Mesias, por edhe të vetë Mesias, që ishte i drejtë dhe Zot i pamëkatshëm. Dhe në këtë moment, dëgjuesit tashmë, siç e përshkruan dhe ungjillori Luka, kërcasin dhëmbët. Gjoja ata që mbaheshin të urtë, pra që po merrnin për gjykim Shën Stefanin, që ishin mbrojtës të ligjit të Mojsiut, këta që ishin të urtë, këta vjen përpara një peshore, një, si thua, një sfide, që e thot shumë bukur fjalët e urta, që po e citoj, qorto të urtin dhe do të të doj. Por në fakt, ata kërcasin dhëmbët. Ndërsa, qortimi për qafortët dhe egoistët të verbrit shpirtërisht dhe armiqtë së vërtetës, i ashpërson dhe i gërson më tepër. Pikërisht, këta judenj që dëgjonin mbrojtjen e Stefanit i takonin kësaj kategorie. Por, le të ndajmë së bashku edhe disa vargje nga kapitulli 7 i veprave të apostullëve, ku na përshkruhet edhe martirizimi i diakonit të parë Shën Stefan. Kur dëgjonin këto fjalë, ata thereshin në zemër të tyre dhe kërthelinin dhëmbët kundër tij. Po ai i mbushur me frymë të shenjtë, i nguli sytë në qiell, pa lavdinë e Perëndis dhe i sujin që rrinte në këmbë në të djathtë të Perëndis dhe tha: "Ja, unë po shoh qiellin e hapur dhe birin e njeriu që rrin në këmbë në të djathtën e Perëndis." Por ata, duke lëshuar britma të forta, i zun veshët dhe të gjithë tokë u sulën mbi të. Dhe si e nxorën jashtë qytetit e vranë me gur. Dëshmitarët i vun rrobat e tyre te këmbët e një djaloshi të quajtur Saul. Kështu e vranë me gur Stefanin, që i thëriste i sujt edhe thoshte: "O Zot Isu, pranoje frymën time." Atëherë ra në gjunjë dhe bërtiti me zë të lartë: "O Zot, mos u angarko atyre këtë mëkat." Edhe si tha këtë, thjeti. Duke ju referuar kësaj pjese, le të shqyrtojmë paksa vargun ku thueshe se ata thereshin në zemër dhe gjithashtu vargun i mbushur me frymë të shenjtë, pra që i përkiste Shën Stefanit. Dy pamje kaq të kundërta. Përndjekësit të mbushur me mani satanike nga njëra anë dhe nga ana tjetër Stefani i mbushur me frymë të shenjtë. Ata zjenin nga urrejtja, nga cmira. Martiri, në fakt, ishte i qetë dhe vështronte nga qielli. Shoh qetë e hapur, tha. Të parët u takonin atyre fatkeqve që shkelmojnë drejt qendrës, ndërsa Stefani i takon klasës së të lumturve që përndiqen për Krishtin. Ashtu si shtot dhe apostull Petro në letrën e tij të parë. Sepse fryma e lavdis dhe fryma e Perëndis prehet mbi ju. I gatshëm për betejën e fundit, Stefani paraqet paranesh gigantizmin e tij moral.
por kundështarët e tij, veglat e Satanait, tek i cili u nënshtruan me dashje, mbetën të palëkundur nga madhështia e tij shpirtërore. Kur Perëndia e ftoi të jepte dëshminë e dashurisë së tij tek vëllezërit e tij si diakon, ishte plot me frymë të shenjtë. Edhe tani që e fton t'i hap dëshminë e besimit të tij me jetën dhe gjakun e tij, përsëri vazhdon të jetë plot me frymë të shenjtë. Të dashur vëllezër dhe motra në Krishtin, nëse pranojmë me përulësi dhe zemërgjërsi që të hymë në shërbim të Zotit, në çfarë do lloj forme, është e sigurt se ai do të na dërgoj hirin dhe dhuratat e tij që të tregohemi deri në fund të aftë dhe të pëlqyer për të. Mjafton që të japim vullnetin ton dhe zemrën ton atij. Dashur dëgjues, kjo është Radio Ngjallja dhe ky është emisioni Bashkohorja dhe e Prjeshmja. Jemi duke folur për martirizimin e Shën Stefanit, një pjesë kjo, pra një ngjarje që na e përshkron Ungjëllori Luka në librin e Veprave të Apostujve në kapitullin 7. Do të vazhdojmë pikërisht me këtë moment të fundit të martirizimit të Shën Stefanit, i cili holli syt në qiell edhe pa, siç lexuam në pjesën më parë. Pra hodhi syt në qiell dhe pa. Pamja qellore që ndiqte tani Stefani dhe që nuk hapi nga sytë e njerëzve e rrethoi me fuqi dhe hir të ri. Fundi i ashpër që po afroi nuk e shqetësonte. Nuk ngacmonte qetësinë e shpirtit dhe të pamjes së tij. Ajo që tërheq vëmendjen e tij është Isui, të cilin e sheh. Ja tek po shoh birin e njeriu që rri në këmbë në të djathtë të Perëndis, tha ai. Dhe përjetësia hap për të dyert e saj. Ati ekziston thesari dhe jeta e jetës së tij. Martiri i parë duhej që me vizion të jashtëzakonshëm të kishte sigurinë e mbrojtjes të Zotit Jesu Krisht, i cili ishte dhe është martir i martirëve. Asnjë nuk fuqizon besimtarin luftëtar më tepër se sa të ndjej kur do herë Zotin si ndihmës dhe mbrojtës deri në fund në betejën e tij shpirtërore. Gjelatët të zemruar avancojnë të panguruar. Ata u e gërsuan kur Shën Stefani tha se pa birin e njeriut. Revoltohen gjoja për blasfemit që nxorin nga goja Stefani se pa lavdin e Perëndis dhe birin e njeriut që rinte në këmbë në të djathtë të Perëndis. Dhe kështu, gjelatët sulen kundër ti, e treqin jashtë qytetit dhe fillojnë me mani ta qëllojnë me gur. Vrasja me gur duket se u bë duke shkelur madje dhe tekstin e legjislacionit, derisa vendimin me vdekje të judenjve duhej ta kishte firmosur edhe qeveritari romak. Por, për këtë shkelje, qeveritari romak bënte syrin e verber duke dashur që të shmangej përplasjeve me qeveritarët vendas judenj. Atje, jashtë qytetit, në vendin e martirizimit, gjelatët nxjerrin rrobat e tyre që të mos i pengonin dhe ja dhanë për të ruetur një të riu me emrin Saul, i njohur për qëndrimin e tij armiqësor ndaj të krishterëve. Dhe martiri i parë, Shën Stefani, në kundërshtim me fanatizmin dhe egërsinë e turmës, i qet lutej: Zoti Isu, pranoje frymën time. Nuk ekziston epilog më i lumtur në jetën tonë se kjo lutje që mbyll sigurinë se shpirti ynë vendoset në duart e Krishtit. Qofshin dhe këto fjalë, të dashur miq, fjalë lutje, fjalë të fundit që do të përshpërisin buzët tona. I tërhequr nga komunikimi jashtë njerëzor dhe ndërsa gurët binin si shiu mbi të, i përgjakur dhe i dërmuar, martiri i parë përqendron gjithë fuqinë e tij, gjunjëzohet dhe bëhet imitues i martirit të martirëve, dhe thot me zë të lartë që del nga thellësia e zemrës së tij këtë lutje: O Zot, mos u angarko atyre këtë mëkat. Nëse Stefani nuk lutej, kisha jon nuk do të kishte Pavlin, pra Saulin, djalin e ri që ishte atje prezent, thekson Shën Agustini. Dhe si tha këtë fjeti:
dhe shpirti ti fluturoi në krahët e Perëndis për të marrë kurorën e parë të martirit të krishterë. Zot, mos u angarko. Këto janë fjalët e fundit të martirit të parë që vulosën jetën e tij të shenjtë dhe rrezatojnë të gjithë madhështinë e shpirtit të tij. Qatëherë, një marshim martirësh dhe shenjtorësh të çdo epoke ecën në të njëjtat gjurmë. Si përfaqësues, le të kujtojmë të krishterët e Aleksandrijës që përkujdeseshin për të sëmurët nga kolera. Dhe këta ishin përndjekësit e tyre të braktisur nga të gjithë njerëzit e tyre të afërt. Shumë prej të krishterëve vdiqën nga sëmundjet e tmerrshme për dashurinë e armiqve të tyre, me të njëjtën gatishmëri që do të vdisnin në shpatën e xhelatit për dashurinë e Krishtit. Faqe të tilla nuk mund të paraqesë historia jashtë ambientit të besimit të krishterë. Dhe të tjerë vdesin për atë që besojnë, por sa ndryshe. Duke vdekur mallkojnë për ndjekësit e tyre, shtrëngojnë grushtat, ngjajnë me egërsirat, me dëshirën për të coptuar kundërshtarët e tyre. Fuqin të vdesësh duke u lutur për xhelatet e tu e jep vetëm Krishti. O Zot, mos u angarko atyre. Jeta e përditshme na sjell në kontakt me njerëz me karaktere, zakone, përpjekje dhe orientime shpirtërore të ndryshme. Për këtë shpeshherë shkaqet e parëndësishme arsye të kota shkaktojnë pakënaqësi. Cili është qëndrimi ynë kundrejt atyre që për arsye të ndryshme janë të predispozuar, të justifikuar ose të pajustifikuar, keqdashës ose armiqësor ndaj nesh? Mos fillon ndonjë antipati e brendshme që ngrin mirëmëngjesin nga buzët tona dhe përparon deri në grindje dhe armiqësi të gjata ose të përjetshme? Por le të vëzhgojmë qëndrimin e shenjtorëve që të marrim vend të drejtë. Cili është ai? Pakeqësia dhe falja e të tjerëve në të gjitha drejtimet dhe dimensionet, dhe ka shumë arsye që e nxisin këtë pozicion. Së pari, faljen vendos Zoti si çështje të vetme për faljen e mëkateve tona. Për këtë dhe si premtim të vetkuptueshëm e vë përdit në buzët tona me lutjen kryesore. Ndërsa ligësia na largon përfundimisht nga zona e dashurisë dhe përdollimit të Perëndisë. Ajo anullon faljen ton, dhe është i vetmi shkak që Perëndia kthen fytyrën e tij nga lutjet dhe flijimet tona. Sepse mungesa e faljes për të tjerët tregon mungesën e vetdijes së vërtet për mëkatet tona. Në të kundërt, fal me gjithë zemër kush i ndjen thellë mëkatet e tij. Nëse një huadhënës është i gatshëm të na falë një borxh tonin të madh, me kusht që edhe ne të falim një shumë të vogël tek dikush tjetër që na ka borxh, do të ngurojmë? Pastaj rolet ndryshojnë. Nuk jemi vetëm ne që ftohemi të falim. Shumë shpejt do të ndodhemi në vendin e atij që kërkon faljen dhe butësinë të tjerëve. Kë mendim, a nuk duhet të na bëjë edhe të falim ndaj atyre që gabojnë ndaj nesh? Për mëkatin e mërisë ndaj tjetrit nuk ekzistojnë lehtësime. Lidhur me këtë, Shun Yang Goyard thotë se nëse të them haro padrejtsinë, çka të më thuash? As dobësi trupore, as mungesë të hollash, kohe ose nevoja jetësore ke për të provuar, por mbetesh i pambrojtur. Dhe përsëri vetë, duke u drejtuar atyre që paraqesin vështirësinë e dobësisë njerëzore, që do të falin, u thotë: që të mbrojeni se nuk mund të imitoni Krishtin që ishte Perëndi, imitoni Stefanin, që hapi i pari dyert e martirizimit. Egoizmi i lënduar gjithashtu që ushqen mërin tonë është vulkan që djet nga brënda edhe e mundon së pari njeriun që ka mërin dhe sa kalon koha, mund të shpërthej më keq me rezultate katastrofike dhe me rrezet të mave. Dhe të falësh është e kucimshme. Është e madhe falja. Tregon se ke trimëri. Trimi falë, ndërsa shpirt vogli merë peshoren dhe i gjën të rënda fjalët, qëndrimin, padrejtsinë,
dhe me peshorin e ti nuk mund t'i tres, nuk mund t'i kaloj, e të tjera e tjera. Heroin të vërtet janë jo ata që din të përdorin thikën e shpërblimit, por sa din të përdorin sfungjerin e dashurisë së faljes. Historia dhe ndërgjegja e përbashkët e firmos. Burrin ose jo burrin nuk e takojnë vetëm në fushat e betejës. Munges burrije, ma dje shkallës më të lartë, është të të mungoj kur ajo të japësh nga zemra jote faljen ati që ka diçka kundër teje. Natyrisht falja, mirësia, dashuria që përqafon dhe armiqt, lutja e ngrohtë kundrejt atyre që na urrejnë dhe na padrejtojnë, nuk realizohen pa betejë. Për këtë pra është nevojshme që përpjekjen ta ripërtërim shpesh që të ruajmë vendin tonë si të krishterë. Një heroizëm i heshtur, i padukshëm, duhet vendoset çdo ditë që të falësh, të pranosh, të duash, të mbyllësh në zemrën tënde miq dhe armiq. Një heroizëm që shpall mobilizim të gjithë fuqive shpirtërore, që bëhet besoria jonë, një dëshmi e krishterë në veprën dhe jetën e përditshme. Ky le të jetë qëllim për gjithë besimtarët, për të gjithë ne pa përjashtim. Dhe duke u mbajtur në temën e faljes dhe nevojës që kemi për të falur, por edhe për të kërkuar falje, le të lutemi. Zot, lartësia morale dashurisë, e cila fal, që është imitim perëndie, është e paarritshme për ne egoistët e shpirtveçlit. Prandaj edhe ndihem kaq vështirësi të përballojmë urrëtin me dashuri, hatërmbetjen me mirësi, ose provokimin me lutje. Por ti, o Zot, që u dhe fuqin atyre që të deshën sinqerisht të ecin në rrugën tënde, na ndihmo dhe ne të mundemi që brenda rrugës së sigurt të paligësisë të mbërrim sipas ngjashmërisë, të mbërrim dhe të bëhemi të denjë që sipas ngjashmërisë me ty të bëjmë vullnetin tënd dhe të falim siç falet ti dhe të arrim kështu në destinacionin ton të madh. Amin. Dëgjuat emisionin Bashkohorja dhe e përjetshmja.